إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فلندريم ذا لفظات رقين الله جل جلاله ويتلي نبغتو إذن فرجش مريه نبغتو متمينة دي صلاة السلامة شوفشن ببيغمبير صلى الله عليه وسلم بفاميلة دي شوكت دي ذا جيث مسلمان شبصين زمنا تولة ديت نجكيمت اللهم آمين. Po të vazhdojmë këtë hutbë në tematikën të cilën folëm hutbën e kaluar. Ajo ishte çështja e mëkateve. Dhe na përmendëm në hutbën e kaluar disa ajete dhe hadithe dhe fjalë të dietarëve për të keqen dhe se çka Allahu veproi dhe bani me ata të cilët i banin mëkat Allahu subhanahu wa taala. Dhe një prej ajeteve të fundit që e cakëm ishte fjala Allahu subhanahu wa ta'ala, ku tha Allahu: "Fakullan akhadhna bi dhanbi, faminhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna." Fa Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe se cilin na e kapëm me mëkatin të cilin ata e banin. Dikujnë e dërgum fortunat të mdhaja, e dikan e goditëm me rufe, e dikan me zjarë, e dikan Allahu e shkatroj me zatët rishtushëm gane me laqeve, dikan, për dikan Allahu e shem bitokën për karunin i cili shem bet në tokë të iri ditë në gjikimit, dikan Allahu e fundosi në ujë. Të gjitha këta Allahu subhanu e tala i bani me popujt me herët për shkak mëkateve që ja banin Allahu subhanahu wa taala. Një pikë shumë e rëndësishme kjo çështje e mëkateve, për shkak se na shohim në sferën tonë, në jetën tonë të përditshme, që një pjesë dërmuese e njerëzve më i shikojnë çështjet a është kufër apo nuk është kufër, a është shirk apo nuk është shirk. Nëse nuk është shirk, s'ka problem. Asesi Allahu subhanahu wa taala në Kur'an na ka tregu dispozita për kufrin dhe shirkun e madh, dispozita për kufrin dhe shirkun e vogël, dispozita për gjunahet e mdhaja, dispozita për bidatet, për gjunahet e mdhaja, dispozita për gjunahet e vogla, dispozita për të lejuarat, dispozita për të preferuarat, dispozita për të urryerat. Të gjitha këto janë legislacione, ligje në ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Këtë të pika janë ligje nga legislacioni Allahu subhanahu wa taala. Nuk është vetëm shirku edhe imani, kufri edhe besimi, ka halal dhe haram, ka bidat dhe sunet, ka e preferuar dhe e urryer te Allahu subhanahu wa taala. Na e kemi cek që djetarët e parë të muslimanëve, apo muslimanët e parë në përgjithësi, dhe djetarët prej tyre në veçanti, i kanë ndalu, ua kanë ndalu veteve të tyre sende që janë halal, të lejuara, me frikë që mos vall kjo e lejuara të bëhet sebeb me shku të harami. Do më thoni, kanë shiku sendet edhe në imsina më të vogla, si kanë shiku sendet që shikohen zamanin tonë. A është shirk apo nuk është shirk?
Qofse nuk është shirk, s'ka lidhe. Ka lidhe, vëllajdashu musliman. Ibn Kajimi, rahim Allah ta'ala, dhe shumë djetarë tjerë, Ibn Kajimi një libër e ka shënu për ndikimin e mëkateve në jetën tonë përditshme. Pasojat e mëkateve. Jo kufri shirku. Mëkatet që ja bëjnë Allah subhanu e ta'ala. Ata që më njofin mu, tu që janë gjami, ata që më njofin tu që janë gjami, apo ata pas kamerave, e din saksisht se çfarë mendimi kanë ore në çështjen e sehrit, mësyshit, hasedit, se çfarë ndikimi ka te njerëz. Ama mos harojna se një gjysë e problemeve është prej sehrit, mësyshit, hasedit që bëhet në mënyrë globale kundër muslimanëve, ama gjysa tjetër është për shkak mëkateve që ja bën Allah subhanahu wa taala. Ta mos ta harojna se çdo herë për çdo tëmet, për çdo pasojë, për çdo të keqe që na ndodh neve në jetën tonë të përditshme, për diçka që na nuk kemi bereqet në jetën tonë të përditshme, qoftë ajo në familje, qoftë ajo në biznes, qoftë ajo në vetë tona, qoftë në dituri, qoftë në sfera të ndryshme, çdo herë mbarti muhabetin, ah u vallë, mos e kam prej sihrit, mos e kam prej hasedit, mos e kam prej mësyshit. E pse nuk e bëjmë pyetje, mos e kam prej gjunaheve? Mos e kam prej gjunaheve? Ku dikush për muslimanëve të parë ka thonë, une kur i bëj gjuna Allahut ndikimin e gjunahit e dhorej, të sjelja e kafshës dhe sjelja e bashortës. Nuk ndëgjon bashortja, sihër ka. Sihër, a gjunat e tua s'ka ndikim, ha? A i djetari për i selefit për thotë, kur i bëj gjuna Allahut, kur e shkeli vjen e kuqet Allahut, ndikimin, pasojen e kësaj e vërej, e shof, të sjellja e kafshës, edhe të sjellja e bashortës. Të na, kur nuk het puna, kur të prishët kerri, kur të prishët shpia, kur të bahët kjo, kur së ngon gruja, kur së ngon fëmija, kur së hec puna, që ka thëjna? Pi asedit e kam, hasedi math. Pi sihrit e kam, sihri math. Kjo është e vërtet. Sihri është nivel shumë të altë. Hasedi është nivel shumë të altë. Mësish është nivel shumë nalt, hama edhe gjunahet tona janë nivel shumë nalt. Edhe gjunahet tona janë në nivel shumë të lartë. Djetarë të muslimanëve të parë, edhe të më vonë shumë, kanë shënu libra për pasojat e mëkateve. Allahu po thotë, se kullen e khadhna bi dhembi, se cilin na kena godit, për shkak gjunahet që ka bo Allah, për shkak gjunahet që ka bo Allah, subhanu wa ta'ala. Kjo është e mjerushme për së cilin prej neve, duke fillu prej të vetja tërit të maj fundi këtu që është dhe tërit të maj fundi që është gjarë gjamije, mi shiku se edhe të mshirkë dhe iman, kufër dhe besim, e mos mu umar as pak me qështjën e halalit, haramit, me qështjën e mustahabit, me qështjën e mekruhit. To janë dispozita shëriatike për cëtë djetarë kanë shkujt libra, kanë folë për të dispozita. E të na halami, harami dhe halali janë bënë sende të thjeshta. Të na është bënë normale me shku në restoran ku ka muzikë. Normal, nuk ka diçka të keqe. Të na është bënë normal me pi duhanit. Normal, bile, ka prej tyre që të polemizojnë halala po haram. Për me pi, normal është. Të na është bënë normal konsumimi i drogës. Të na është bënë normal edhe shitja e drogës. Të na është bëhë normal kur të vini i drogës. Normal është bëhë, këtë thjeshtë e në bëhë. A, nuk o shirkë, së së më abetit. Të na është bëhë normal, tash me shku, dikur me ngu muzikë, thjeshtë. Ha, bukë të re, muzika kërslon, për neve është e thjeshtë kjo. Të na është bëhë normal, në reklamirin e produkteve tona me shti muzika ti. Na, e shtina muzika, normal është bëhë për neve. Të na është bëhë normal me qenë kafe me muzikë, normal është bëhë. Kafe me muzikë më të keqe. Është bon normal në mu bost se bet, mu deviju njerëzit në qëshën e muzikës, në qëshën e alkoholit, në qëshën e kësajnë, në qëshën... Këto e mbo këtë thjeshta për neve. A dini pse? Për shkak gjunave tona. Në qofë se ka hisë sihri, mësyshi, hasedi, këto janë për shkak neve, për shkak gjunave tona. Për shkak se sihri, mësyshi, hasedi, e keqja, e gjitha e keqja, nga e para, tërte e funda, petet madhës, tërte me vogla, ekziston për shkak iblisit. Ekziston për shkak iblisit. E Allahu na ka thonë në Kur'an, innehu lekum adu, fattakhidhuhu adua, ai është armiki juaj, merreni ata armik për juve, mos e merrni dost. E na kur e kemi marr dost, në nivel më të lartë,
në nivel më të ulët, shejtanin dhe ushtrinë e tina dhe ndihmuset e tina, janë bërë këtë sendin normal të neve. Janë bërë normal, me shiku në haram, normal u kam. Me hinë Facebook edhe me shiku video, me këshirë muzikë ati, e lëshon një video, ati ka muzikë, ndëgjon ti muzikë, normal u kam, së është diçka. Ja lëshon fëmijës në i loj me këshirën, me cila ka muzikë, edhe ajo ka bërë normal. Krejt janë bërë normal. A di një pëse është bërë normal? Për shok mëkateve tona. E mëkatet, çështja e mëkateve, është sikur çështja e kancerit. Çështja e mëkateve është sikur çështja e kancerit. I bëhë dikujna kancer në trup, me një pjesë, pje pjesëve të trupit. Dhe kanceri, në qofë se ti nuk shkon me i bëhë kontrolat mujora, apo në gjysë vjetja, apo në vjetë, me kontrolu vetë, me bëhë një shikim sistemik komplet trupit tanë, kanceri punon trupin tanë. Deri kur? Deri në atë moment kur të shojë metastaze. Atër janë nisi me torë dhintat, ama atër u ka bëhë vonë. Atër e mon nuk o këtë tim prapa. Atër e shumë problem. Kur kanceri të shumë metastazur, shumë problem. Gjunahet, janë edhe matë këqia. Pse matë këqia, më lazni? Po kanceri të amerë dunjan. Kanceri të mytë në këtë dunjan. E humbe këtë botë, u kryu muhabeti. A e humbe me kancer. A e humbe pa kancer. A e humbe me ndë një smundje tjetër. Ti kime vdek një ditë. Kime elan këtë dunjan. A ma gjunahi të humbe edhe këtë botë, edhe botën tjetër. Gjunahi të humbe këtë botë. Në këtë dunja kur zbanë shrahat, ama dhe në botën tjetër në prezgjami gjëhnimit Allah në ruajt. Më këtë janë dhvaj, vlazni, më zbanë normal për neve. Dhe Allah janë bërë shumë se janë normal, vlazni. Pi asaj që shofim, dhe asaj që dëgjojmë, shumë besejnë dhe janë bërë normal të njerëzit. E kur gjunahet dëbahen shëftasit, qaj gjunah e dëmëton vetëm personin, ama kur t'ja nisin dëbahen haptasit, a shumë gjunaj pa bëhen haptazi, atëherë, dami kam i kapë të gjithë. Në kratë thatit, do të digjit edhe i njomi, kam i kapë dami të gjithë. Pasoja, për të gjithë kam e pasë. A më zbanë normale. Më zbanë normale më katë të cilat ka citat nga dini Allah, subhanu të rasë është haram, apo halam. Më zbanë normale. Thashtë, janë bo normal të neve shumë, muzika ka bo haram. Muzika ka bo normal për neve. Është bon normal konsumimi i drogës, normal ka bon. Është bon normal shitja e drogës. Është bon normal zinaja, apo intimiteti me jo besimtarët, se ata nuk kanë derë, s'kan ban me bon me ta, nuk ka problem. Nuk ka problem, edhe kësi probleme ka, edhe kësi mendime ka. Thjeshtu, ka bo kjo e thjeshtu shba. Nuk janë thjeshtu në zinë këta. Pasaj, përse cilën pasoj jetën tonë, s'jam mirë ditë shka. Nuk jam mirë, nuk o të shku puna, së të më hejtë puna me bashortër, s'jam të pasë respekt në familje teme, për e fëmijës, për e grujës, për e nanës, për e babës, për e ati, për e këti. Kjo përshka gjunave tona, fa kullën e khanna bi dhembe, se cilin e kemi godit, me mëkatin që ka bo Allahut, Allahut subhanahu wa ta'ala. Thati ibn Abbasi, rahimahullahu ta'ala, radi Allahu anhum e gjmein. Thati ja sahiba dhembe. Allahi, Allahi, në kam dëshmitarë se këto fjallë se më t'i folë për juve, më t'i folë për vetën, pasaj për juve. Këto fjallë, jam t'i folë për vetën, pasaj për juve. Se kjo pandemi në ka plu të gjithve, pa për jashtim, dikan më shumë, dikan më pak, në ka plu krejtve. Thotim një Abasi, ja sahib e dhembë, oti më katar. La të mensu e akibete, oti më katar. Mos i sugura, mos o siguro prej pasojës së keqet që naj që e valti. Mos o siguro. Mos rri sigurt. Her do kur do, ka me t'kap. Pas të i thot, radhiallahu anhu, o lemma jenë bëru min e dhembi, a dhe min e dhembi dhe alim te. Ajo e cila lind, ajo e cila trashëgohet të këti, prej gjunahit, është ma e madhe sa gjunahit. Kër i ban gjunah Allahot, kur e shkel një vit kuqët Allahut, ajo që ka linë të ti, ajo tjetra, është shumë më e madhe, se sa që ki gjuna që i kiba Allah s.w.t. Zinan, kur e ba, ajo që ka linë të ti, prej zinas, është shumë më e madhe, se sa zinaja. Shikimin haram, dëgjimin haram, prejken haram, konsumimin haram, shitin haram, blenin haram, ajo e tjetra, që ka fitohet prej këti harami, është më e madhe, se vetë harami. Tha radhi Allahu anhu, وأنهم أجمعين
ثقلة حيائك ممن على اليمين والشمال وأنت على الذنب أعظم من الذنب. رضي الله عنه. Turpi i pakt, apo mos turpi jot, pa mare, edhe pse zlëk i jot, karshi ati që i ki në të djathë dhe në të majtë, duke qenë ti në gjuna, është ma e madhe sa gjunaj. Ti shikon haram. Po, pa turpi jot, pa turpësia jote, për ata që i ki në djathë dhe në të majtë, e ti të bu gjuna, është ma e madhe sa vetë gjunaj. Shko, pa turpësia kur të hupë tyje, është ma e ma sa shikimin haram që e ba. E këna kina nga djatha dhe majta? I kina njerës dhe po. Hama i kina dhe me laqë të shënojnë. Që për zdo sen që në veprojnë të shënojnë. Edhe për zdo sen që në veprojnë, Allahu neve nga qëtë libin për para. Edhe nga vetë neve. A i prane kito që kini bo. Bela, kreti prane. Tha radi Allahu anhu, o anhum e gjmein. Thot wa dhahikuka wa anta la tadri ma Allahu sani'un bika a'dha min adh-dhanb. Të qeshurit tant, të qeshurit tant. Duke mos e ditë se çka Allahu ka më bën me tyje, në xhennet apo në xhehenem, është më e keqe sa gjunoja që bën Allahu. Kur qeshës, kur zgërdhinjesh, kur zgërdhine, kur i nxjerrni dhëmt dhe na shifën dhëmballa, duke qesh, duke buzëqesh, duke u lumturu. E nuk e dim se çka Allah do të bën me neve, në xhennet apo në xhehenem, thotë që kjo është më e keqe sa gjunohin që ja bën Allahu subhanahu wa taala. Thotë wa farahuka bi dhanbi idha ghafarta bihi a'dha min adh-dhanb. Subhanallah. Knatësin që ti e përjeton në momentin kur të mundsohet me bu gjunohin është më e keqe sa gjunohin. Tipat mundësia, tipat shanta me boni gjuna. Gëzimin që e ki për gjunajnë që e bonë është ma e keqës sa gjunajnë. Mërzia jote, kur së të shmundësu me e boj gjunajnë, është ma e keqës sa gjunajnë. Mërzia, dikur do e boj gjuna, i hik shanta. I hik shanta. Dikujna i hikin shanta për punë të mira, dikujna i hikin shanta për punë të këqia. Ka dal, është pregatit me e bo një gjuna. I hikë shantë. Ka dal me shqit drogë. Së shqitët madhe. Mërzitët. Mërzitët. Ka dal me shqit cigare. Së shqitët madhe. Mërzitët. Që kjo mërzia. Është ma e madhe, ma e keqet Allah, se sa vetë më kathit që janë Allah. Shire këto fjallë të Ibn Abbasit, këtë alëdojnë në veprat e zemrës. Në veprat e zemrës. Veprat të cilat sinjalizojnë janë apo nuk janë të gjalla zemrat tonë. Këto vepra. Mërzia, frika, marrja, turpi. Veprat zemrës. Tha, frika jote kur lëvizet perdja e derës tënde duke qenë në mëkat, e ty nuk të intereson fare për shikimin e Allahut ndaj teje, është më e keqe se sa gjunojnë që i dhe bo Allahu subhanahu wa taala. Ama kur vjen njeriu në këtë gjendje? Njeriu vjen këtë gjendje kur i vdek më zemra. Kur i kthehet zemra në prapsht. E thashtë të ne janë bërë shumë qenë normale. E të muslimant e parë nuk kanë qenë normale. Me e marë, me qenë gjallë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, dhe na ta marim njëtën tonë të përdiqme. Ja Rasulallah, kena vëshku filan restoranin. A kishë marë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, pa shallajnë. Kena vëshku në filan restoranin me hangë, mish me hangë, diçka specialitet që e ka e restoran. Bile marim udh me qindra kilometra. A kish marrë pejgamberi sa me neve? E Bubek, a kish marrë me neve? Omeri, Othmani, Aliju, djetarët e mdojt muslimanve, burat e mdojt tiju metit, a kishin marrë me neve në këto restorane? A kishin me miratu punën tonë që na e bojmë? A kishin me miratu biznesin që na e bojmë, a kështë me thonë, a, mirë, super, a kështë me thonë qëto? Na, kështë me minu sendet, pse? Po shkak se shumë shpirë këne me dalë para Allah, subhanu ta'ala, dhe Allah ka në logari, para atë që kemi shiku, atë që kemi dëgju, atë që kemi konsumu, atë që kemi prek, atë që kemi ecë. Do të flasin atë të gjithë, o të kellimuna, e i dihim, o arëgjulluhum, i me kërën hëja me lunë, atë ditë në flasin, duart e tyre,
kam të tyre për atë që ata kanë vepruar. Kanë me fol. Dhe tha Ibn Abbasi radhiyallahu anhu se marrja jote, mos turpi jot, dhe mos frika jote, dhe mos mërzia jote për shikimin Allah ndaj teje është më e madhe sa gjunoja që bën Allah subhanahu wa taala. E kur i bëjnë gjunat, ju këshilloj vetën edhe juve që ta bleni librin, kush se ka, kush e ka ta lexon, kush se ka ta blejë ta lexon librin Semundja dhe Ilaçi nga Ibn Kajimi. Dhe kena me pas gjedhjen e shumë problemeve të jetës tonë aty të fjallët i Ibn Kajimi që ka shkruajtur këtë libër. Që Allahu e ka frymzu me e shkruajtur këtë libër, edhe jam i bindur që se cili prej neve, 100 herë me lexuar nuk ngjihet. Se cili prej neve, çdo herë që lexon, ka me mendu 100% që Ibn Kajimi ka shkruajtur librin për ty dhe për mua. Për ty dhe për mua ka shkruajtur këtë libër. Thotë Ibn Kajimi. Prej pasoja të mëkate, pasoja më e madhe, vazhdim. Pasoja më e madhe mëkateve, gjunaheve. Prej të gjunaj më i vogël, të erë të gjunaj më i madhe, pasoja më e madhe, më e rrezikshmja, është pengimi nga dituria. Të pengon nga ilme. Të pengon nga ilme. Në qofë se kemë su diçka, kemë harua. Ta pengon diturin. Kuptimin e fjales Allah dhe fjales pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Se fjale Allah dhe fjale pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam është drit. E drita nuk i për gjunaqarit. Nuk ka mundësi me pas vend në zemra tona dashuri edhe për fjale në Allah edhe për muzikën. Ska ose njëna ose tjetra. Ose kam i bizotru njëna dhe tjetës. Dhe ndihimi kam e qenë i asoj që kam bizotru ma shumë në zemra tona. E tash, se cili mundet me e pyjt vetën tonë, edhe dim që kina gjendjen. Reziku më i madh, pengimi nga dituria. Apo harimi i ilmit, i diturisë, që i këmësu për Allahun dhe pejgamberin sa sëllem. E kur të harohet kjo, o krimë a veti pastaj. Kur njerëzit e harojnë diturin, kur njerëzit e harojnë Allahun subhanu wa ta'ala, pastaj pasohet janë të rezikshme, pasohet janë shumë të mëdhaje. Thajbën ka imi. Prej pasojeve të mëkatëve që na i bojnë, është se mëkati mbjell në zemra tona një farë vetmije, një farë mërzije, të vazhdushme, piklimi vazhdushëm. Nuk e largon atë piklim vetëm se në nështrimin dhe Allah subhanu ta'ala. Nuk e largon vetëm se përmendja Allah subhanu wa ta'ala. E Allah u gjellë fi ula, tha në Kur'an, wa men a'radha an dhikri fe inna lehu me ishet e mbanka. Ai i cili largohet nga mësimet e mija, nga përmendja Allahut, realizimi asaj që kam su nga feja Allah subhanu wa ta'ala, ai ka me pas një jetë të ngushtë, bank, ka me ngushtu shpirti, pasta i lip, se bejpet, ku e ka nga e djata dhe nga e majta, të mëkatet, të gjunahet që avejmë Allah subhanu wa ta'ala, e reziku më i madhi gjunave se mbjellin zemrat tona, defektet në veprat e zemrave që i përmenda, turpi, frika, marja, mbështetja, shpresa në Allah subhanu wa ta'ala, i shdukin për zemrave tona. Ai që largohet nga përmendja e Allahut. Dhe Allah thon Kur'an, "Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Ata që kanë besuar dhe që zemrat e tyre u qetësohen me përmendjen e Allahut. Ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Me të vërtetë me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Në qoftë se nuk e menaxhon vetën tënde drejt veprimit të punëve të mira, vetja ka më çon punë këshia. Ose ke më angazhu me hak, ose ke më angazhu me batil. Ose me hak, ose ke më angazhu me batil me të kotën, që ka më të largu nga ana e Allahut, nga Allahu subhanahu wa taala. Gjunahet janë shkak që na pengojnë prej adhurimeve ibadeteve. Erdhë një person të Fudhail ibn Iyadi dhe u anku se nuk po mund të bëj namaznate. Tha, të kam prangos gjunahët e tua. Të kam prangos. Ti kanë nuk pen. Të kam prangos gjunahët që ja bënë Allah subhanu wa ta'ala. Një person u anku të Hasan al-Basri i tha, po kam vështirësi në realizimin e namazit të natës. Tha, të kam prangos, të kanë lidh gjunahët e tua që ja bënë Allah subhanu wa ta'ala.
A ti e di mirë. Ti e di mirë. Wa kana l'insanu ala nafsihi basira wa law alqa ma'adhira. Njeriu e din vetën e vetë mirë. E din mirë njeri. Se cili prej neve e din a vetën tonë. Ani pse paraqesim në ankesa të ndryshme, arsye të ndryshme. Jo për shkak saj, jo për shkak asaj, jo, jo, jo kjo. Basira e din ti vetën tënde. Tha, Allahu e më shiroft se mëkatet, ajo më e madhja që tham, është pengimi nga dituria, edhe ajo më e rrezikshme tjetër nga këndi tjetër nga fundi, është se e tradhtojmë personin në momentin më të rëndësishëm. E tradhtojmë njeriu në momentin më të rëndësishëm. Cili është momenti më i rëndësishëm i njeriu? Momenti më i rëndësishëm i njeriu. Kyç i njeriu është momenti kur dal prej kësaj dhunjaje. Momenti kur dal prej kësaj dhunjaje. Në ato momente njeriu i parafron sendet se është për xhenetin e Allahut apo për xhenemin e Allahut, Allahu më ruaj. Në ato momente. Në çato momente gjunahi e tradhton njeriu. Dhe pasoja të mëkateve që i bëjmë Allahut subhanahu teala janë shumë në numër dhe janë shumë të mëdha në zemrat tona. Sa që tha Ibn Kaimi, mëkatarit i mbillet në zemrën e tij një farë mërzie, një farë vetmije e cila nuk mundet me e largu asnjë lezet i kësaj dhunjaje. Këtë bani, me hangë, me pi, me familje, me shtëpi, me kerr, me krejt. A, petë mrejna, hadi qka. Ajo është pasoja gjunaj që vëmë Allah, subhanë tala. E lusëm Allah që Allah ti ban të uryara gjunahet në zemra tona. E lusëm Allah që Allah ti ban të dashura veprat e mira në zemra tona. E lusëm Allah që Allah me falë më khatët tona. E lusëm Allah që Allah me rëgopre më khatët tona të pason zemra tona. E lusëm Allah që Allah në mundësën të jetëm si muslimat të disën si besim të arë. Subhanë këllohu, mëhamdik, shodhe, ila, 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 ila